Këtu lagja, ditë strivitje e nxeshur, misa duket, ndoshta për shkak të aktivitetit që ju presin në vazhdim. Ne kena vazhdu të që disa muaj përgatitjen për disa aktivitete ndërkombëtare, ku aktualisht marrim pjesë me dy sportista, siç është Antonino Molliçi në peshën 67 kg, ku pretendojmë medal kampion Evropës. Mbas deklarimeve që janë bërë para Prage, Antonino është i padiskutueshëm në top list dhe vazhdon vazhdimësia stërvitjes intensive, mos i bëmë edhe kampionatin kombëtar para 3 javë ku Antonino thej 6 rekorde kombëtare dhe ishte më i padiskutueshëm. Tashë me datën 17 në Selanik të Greqisë se zhvillohet kampionati U15-U17 Europiani, ku ekipi shqiptar do përfaqësohet me dy sportista, një nga Elbasani dhe një Shkodran, ku do vinë me medalje pa diskutime si Antonino, si dy sportista të tjerë, një vajzë dhe një djalë që do marrin pjesë. Pra është një eveniment që shpresojmë që të kthejmë me rreth 9-10 medalje në Shqipëri. Antonino Molliçi, një emër që ka filluar të bëj emër shumë shpejt në peshqinitje. Çfarë ka karakteristika kryesore këtij sportist vetëm 15 vjeçar? Sporti i peshqinitjes ka qenë sport elitar gjithmonë ku Shkodra është përfaqësuar dinjësisht gjithmonë dhe historikisht qysh nga koha Hasim Bilinovs, ku ne vazhdon me nam shtetë dhe profesor Askuja në stërvitje. Dhe deri në ditë të sotme që ku janë dy sportista shumë talentuar që është Antonino Molliçi 15 vjeç dhe Sejmi Laça 19 vjeç. Për Molliçin tha që merr pjesë në kampionatin evropian të 15 vjeçarëve. Sejmi Laça, Sejmi Laça është gara arshme. Është aktiviteti butnor ku zhvillohet në Spanjë dhe do marrin pjesë me 20 vjeçart ku shpresojmë që Sejmi të hinë në peshën më të mirë të botës. Forma sportive e tyre sportistëve ju kënaq dhe ju bën të besoni që do të arrijnë ato çfarë dëshironi. Mendojmë me shtetin e federatës, me shtetja federatës që na ka me një palestër të tillë që është më mirë në Shqipëri. Dhe një vazhdimsi me bazë materiale ku ata kanë pas besim te ekipi Vllaznis dhe mendojmë që t'jash problem dhe të vazhdojmë dhe të shkojmë majat më të naltat të ekipit të peshqinitjes Vllaznia që i takon si sport elitar në Shqipni, ku kena aktivitet në gjeshe, më si edhe pak ne do marrim pjesë edhe në Olimpiatë në e Parisit, ku do përvecona me një sportist, ku është Brekencalia, dhe aty ne shpresojmë që të bëjmë më të mirë, të him në pensjen e botës në Olimpiadën që do zhvillohet shumë shpejt. Artur Lagja, shumë peripeci për të mbajtur gjallë peshqinitjen në Shkodër. Ja keni dalë dhe tashmë pretendoni, me këto sportistë. Kena bërë një sakrificë pa pamje ku sporti jonë është sa një palestër, sa një shtëpi, sa një pallat sportit ku arrit me mas 7 vitesh që të bën një palestër dhe falë edhe një mesës të madhe që nga ka ba presidenti shtangës. Ne si sot jena këtu, ku bashkia nga suportojt me ambientin dhe ne menojmë që të aqojmë sportin e peshqinitjes aty ku a ka vendin, ku janë majet më të nalta dhe ku do përfaqësohet denisisht në kapitetet e butnore dhe europiane si me Sejmirin, si me Antoninën, ashtu kemi edhe shumë talenta të ri ku po rriten me shpejtësi dhe shumë shpejt do jenë e ardhmë në Shqipërisë. Kjo besoj është e rëndësishme, të mos ketë vetëm një apo dy emra, të ketë edhe të tjerë që duan këtë sport dhe përfaqësohen. Kemi aktualisht edhe 4 sportista ku si Sejmiri, Antoninoja janë Klevis Bazi është Siart Aga, ku janë sportista aktualisht kampiona për moshat,
ku veçarisht është edhe një sportist shumë italian, ndërmë vetëm 10 vjeç përroni, si do jetë e pa diskutueshme e armja e ekipit të vllaznisë. Që do të thotë që kjo palestër nuk do të qëndroj pa kampion? Jo, ne kemi kampiona, aktualisht ne kemi kampiona edhe në rrugën e tyne do ecin edhe të tjerë, dhe kena një veçori të veçantë ku peshqinicat janë mosha mesatare 16 vjeç. Pra ku ne marrim pjesë si me paratrit, si me trit, ashtu edhe me të rriturit. Pra keni bërë një ekip kompakt për disa kohë ne do jemi kampion Shqipërisë pa diskutuar. Edhe atë përvojë që Artur Laxha ka pasur si sportist, duke qenë pjesë një pleade të shquar shtangistësh, tashmë dëshiron ta ketë edhe si trajner me të njëjtën sukses? Po, unë si sportist në vite ta mos dëshmo edhe si trajner jo vetëm ekipit të vllaznisë, po jam tash 10 vjet trajner i ekipit kombëtar ku me Brikencalin në Arkan Qerimin kemi marrë medalje në përkampionate botënore, në europiane, në lojën mesdhetare, ku tashmë mendoj që ka ardhur koha që të përfaqësohemi me Shkodran. Përmendët kombëtarin, shumë zhurmë herë pas here. Dgjoj, disa është problemi është që ku ka fruta, gjuhet pema. Ekipi Peshngjitës është i vetmi sport që bën medalje në Shqipëri. Vitin e kaluar promovoi 28 medalje, ku gjithë ekipet e Shqipërisë tjetër nuk i kishin bashkë, nuk i kanë pa njësh medalje. Që normalisht jemi më kërkush. Jemi sporti i federata më e mirë në Komitetin Olimpik. Jemi sport që vetëm në këtë mënyrë qohet flamuri shqiptar, nësë kemi pa sport e tjera. Bëhet një pjesëmarrje në European futbolli dhe bëhet buj me pjesëmarrje. Nërsa ne bim medalje, ne bim mirësi, jena ambasador të patë mirë të Shqipërisë në gjitha sportet. Me qënësi një trajnje kombëtare shqiptare, shpeshirë bëhet qështje dhe antidopingu. I keni marrë masat që kjeti pasër kjo sport? Mos ketë përse i ditë rasteve? Gjithmonë sporti është kërkusë në vazhdimësi. Në vazhdimësi, gjithë bota është në senjestën e dopingut, atë që ma të ebrë të sporti jonë. Shpesojmë që t'jemi sa ma të korekt me sportin dhe me vazhdimësi në rrugës tonë që kemi njësë. Nga mënyrë si punohet, besoni që Peshngjitja dhe të vazhdoj të jetë spërish sporti me elitarë në vend? Nga komuniteti i sportit tonë, Federata Peshngjitjes është një nërë federatat më të mira dhe shpesojmë dhe bashkia jonë të venë vëmendë një fjetë Peshngjitja, pasi jena sporti numër një në Shqipëri, që dhe të nësë përtojnë atë që meritojmë, jo s'po kërkojmë ma shumë se sa vetëm thjesht atë që meritojmë, ku gjitho kampion në Shqipënijet ka me liqë që të marrin 620.000 lekë. Në Shkodër janë 2 kampiona dhe të 2 bashkë nuk i marrin atë lekë. Qëmë që do shikojmë, sidomos tani që do këthejnë adhe me medalje, do bajmë një zhurmë më të madhe për edhe ekonominë e sportistave. Në fakt do t'ju takoj, sepse të kthesh me medalje, flasin vetë medalje. Ne në takojnë aktualisht si në kampionat Shqipërisë dhe sportin hapim, me gjithë atë, ne prapë vazhdojmë me punu, do vijmë me medalje, do shkojmë të kryetari i bashkisë, do thëmë në jena këta shikojë të shti edhe në supporto atë që në takojnë. Faleminderit dhe suksese. Faleminderit për të jetë.